8 persona janë arrestuar me urdhër të Prokurorisë së Sarandës, ndërsa 3 të tjerë u shpallën në kërkim. Zyrtar dhe ish-zyrtar akuzohen se në kundërshtim me ligjin lejuan ndërtimin e një objekti 7 katësh hoteli pranë vijës bregdetare në qytetin e Sarandës dhe proceduan me legalizimin e tij. Mësohet se urdhër arrestet janë lëshuar për dy ish-drejtorë të katastrës së Sarandës vitet e fundit dhe për ish-drejtorin e ALUIZN-it, ndërsa personat e tjerë janë punonjës të Inspektoratit Kombëtar dhe vendor të ndërtimit dhe ish-punonjës të Agjencisë së Legalizimeve. Ata dyshohen se kanë shpërdoruar detyren lidhur me lejen e ndërtimit, legalizimin dhe mosveprime në zonën bregdetare të Ksamilit dhe Sarandës. Hoteli i cili u ndërtua dhe legalizua në kundërshtim me ligjin ka qenë objekti vendosjes së sasive të eksplozivit përkatësisht në 9 shkurt të vitit 2021 dhe 29 qershor të vitit 2022, ngjarje ende të pasbardhura.